Policia e Vlorës finalizoi me sukses operacionin e koduar Forest, në kuadër të cilit u sekuestruan 900 kg cannabis sativa dhe u arrestuan 6 persona. Lënda narkotike do trafikohej drejt Italisë. Sësia e drogës do trafikohej u gjet 50 metra larg bregut të detit, e paketuar në paku me peshë 15 deri në 30 kg secila, të mbështjella me letër natriban. Policia ka arrestuar në flagrant shtetasit Eduard Grabova, 39 vjeç, Redian Hasanaj, 28 vjeç, Napoleon Arshiaj, 27 vjeç, Ilirçi Ivani, 24 vjeç, Jani Bajramaj, 24 vjeç dhe Eduard Abazi, 49 vjeç. Sipas policisë, Grabova, Arshiaj, Hasana dhe Çejvani u arrestuan në momentin kur po ngarkonin lëndë narkotike në gomone, në vendin e quajtur Hunda e Plakut, vend në të cilin kishin transportuar pakot me lëndë narkotike nëpërmjet dy automjeteve, një Benz me targa AA252DK dhe Toyota me targa AA354MK. Mjeti lundrues u largua me njëherë sa po u vure ndërhyrja e forcave të policisë nga toka, por u bllokua nga policia kufitare dhe Guardia di Financa pak minuta më vonë në gjirin e Portonovës në Zvërnec. Mbi bazën e këtij operacioni gjatë ndjekjes së vazhdueshme të bashkëpunëtorëve të kësaj lëndë narkotike, policia ka bërë të mundur kapjen e drejtuesit të gomones Jani Bajramaj dhe ndihmësit të tij Eduard Abazi, të cilët u arrestuan pas 8 orë ndjekjesh në pyllin e fshatit Pishporo. Ndërkohë vijojnë hetimet për kapjen e personave të tjerë të implikuar dhe dokumentimin e plotë të kësaj veprimtarie kriminale.